Do me vdek faqebardh, jeto faqebardh. Amas mundësh me jetu faqezi dhe me vdekën faqebardh. Nuk mundësh me tradhtu fenë dhe vatanin dhe me vdekën heroj. Me vdekë shehid asë një herë jo. Ai që tradhton fenë dhe tradhton vatanin dhe tradhton poplin e vetë, atë e ka bala net Allahu Dhul Gjelal. Edhe të hujt nuk i, edhe ata jo muslimat nuk i dojnë këtë, ju kujtohet mirë Napoleon Bonaparte, kur ka hinë në Austri, i kanë thanën ushtria vetë për njanin, për një austriak i kanë thanë, që kia është ajtë që na ka një mu, e ka një mu ushtrien me hi mrenda, dhe me të një shpion, prej shpionave, ka thanë, ja ka shtri dorën aji, ki e kam lidhë dorën, komandant, ama burë komandant, e kam lidhë dorën, ka thonë, pse s'pja jap dorën, ka thonë, nuk ja jap dorën tradhtarit të vendit vetë, se ai që e ka tradhtu vendin e vetë edhe mu më tradhton mas një kohë, ai që e ka shit vendin e vetë mshet edhe mu, ai që e ka shit trojët e veta, mshet edhe mu, ai që e shet vatanin, e shet edhe familjen, e shet edhe hoxhën, e shet edhe haxhin, e shet edhe xhamatin e vetë, andaj nuk ja jap dorën atij.